Vini ju të vera për një gemi janë amisarët në tjenë Kos TV. Jëmë qëtu me kënë, me gafin, me kanin edhe me shukin. Jena me mu, tere, o tjeri, do, kujno që ku kjerë. Je këtë shica. Ka dole, dhe ja të ndrojmë vendin, as të ndrojmë. Po, aja e pëndrojmë. Kusho kjo këtu? Endritin zeki është. Ka kani e ti që kë? Dipikjerë. A dhe që zatë kjerën me rëmë? O kani, se ka mundet të folë. Po, këtu jam. Kësh je e mirë, më mërë se është kjerën njerën e mytë. Po e mytë, ma në nuk jam e kjerë. Se që i nujë. E gjuta nujë. Mirë ja punë, hajtë është kjerën mua. O, që farë salë të kumpoj. Hajtë dhe ti nujë, shko, pa kjerë. Gjeri. A ka për një njerën, o? Hajtë nujë, hajtë. A po dirë me në tu vete? O, a dole, a? Ta shtë kalëzëve në ti bishka. Ka përtal kjeri. Që e ka mush kjo me kjera, e? Kuku. Ku që ka mush me kjere? Ritit. Jo, mëra. O, e ndrit, bol me ata sene, o një. Që ma bat kjere një i, atë të sene. Uuuu. Qa i mirë që kjere, a? A të morim fara një e të jetë në pishtuj. Hade, për të ne që fa një. Prit. E qita. Ku mëre e qita njën? Ku e qita? E qita në kry, ha? Që që ka qita? O, në si djetër, ma. A po ybë që si djetër. Që qita këtë sen? Qish me grahë këtë tash. Quf. Prit, ma najsa tjetër. Prit, ka dole. Qa hybë një qëta të zezën? Që qëta të zezën 4 vene i ko? 4 vene duhet më konë. 5? Ka dole ti burë, mos qitë të në krosen dhe mërë burë. Një një vjetë të rëshu. Ka vjeratë, ka dole. O, mo, Titanikim di kry. Ikse Titanikim. Bëllja një shpitin 500 x, a di që shetë. Mo, bra, e dim, po, mos lëshoni mo që si ani, ej. Nia, nia, së ditet me lëshu mërë burë, si kur njeri. O, e ndritë të kur gja është, lo. O, ma i provu kuj krej të sende. Prejt një me. Me që ty hyp t'kallë një diska. Prejt më rëborë një mirë. Prejt një. Oho, s'ka shumë. Keni bërë pare jo. A, kena pare sa dush. Po së shoni ma shumë e. Hyp. Hyp qëtu me mu me që. Qa ku a kë? O le ato. O, ku ka kum ka kalu kë? Shkojte me taj. Hyp një. Prejt me që, prejt. Ka e në të atjerë? Qërë këtë? Tu këcim buste e? A me të fërë bust? Ka je? Ka o kani? Prit ati. Ta shë cili o këtona? A kërë me cibelim po është zote? Unë a vita e qita. Ader, a po shku mu? Ku po shkujmë? O, më mërë më s'ma qitë një. Mo më mësit një sjeni, ej! Që ku më gjithë të bi? Prej tash në rëndonat një qka. Që me kani? Prej. Një me bërë një mësit një mësit një mësit. Që të në kusë kek? Mësit për masu të të. Endret, atë të të endret. Endret, atë të të unë. Që të fërë? Ku që është për fletërare? E të support. Se e këni fund ju bust. 500. 500. Po që e kej. Asë më fletër dhe të ua. Që këmë shukin me të si. Ja unë e vetë. Ku je? Ku je një? Asë më shë e? Ty dhe bojë me kësit modë. Unë e me Titanic modë. O së qitë ti me 50.000 copa, aj. Ja, i morë një këti broda, së më lajsh, ka. Qoare, më tani me qitë? A ta morëm një kërë të agrojmë shtona. Se unë e mura dhe da një, po e që me qëta një. Unë e me këti bëzhitski. O, shko, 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 shko
Kani, kani kaçı da şey yapma. Maşallah yok kani. Endrit yok kaçı. Çıta çıta onu çıta onu. Ole. Bana nui. Hadi ta provoyim çıta taş busin. Motiye patma ipi. Kayeni. Ta nui. Kanan gafi atış mı tumsu mu kşe? Valla oyna. Ene rrit tumsu ti. Po tukët interesant. Es ki përdo moca. Ta njëti në ko manjere. Kret. Ti ta liki pulla bret. Hadi nishu të pojmë një qampej. Juhu! Esa ka ma këthen volanin që shvejta ka shkona. A të qesë rem? Kjo rrami një. Qe për qesë një, hajde një së tonë. Që shu ka fluturoni. Dali një shtu. U shu kjo me që ta nije. Ka? Ka përgjë. Ku, fluturova e, fluturova. Ku shu ka qitë qatë cepelin aty? Shtë ndë iti. E, a provoj me anije mund gjitë nëjtë mund qëllijat? Me bust, që mua mund qëllijat, për gjitëm nëjtë. Ni me, a mujna me ju qysh. Hate, hate, mujna. Fruje, fruje, fruje që atona. Qëtë nëjtë nëjtë nëjtë? Endri, qëtë nëjtë rampë, Endri? Qëtë të tona me qëtë pishtuj. Skosh, rampën e ma, skosh, rampën. Spë di. Po e një gjampë me qitë qëtu mërburë. Mo be! Që të veç një cepelin të aprovojmë që shtu? Qa për, qa për, qa për. Ja, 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 ku ngull ka shtu. Sto bën? Qa e qita? Ku e qita? Qa këm qitë kështu allo? Ta marqit kjerë. Ku me di që këtë të me? Aroplan ka qitej! Aroplan të malë. A e shkoj me... Ku ta marë? Du më mua, du më vesë, që të nuk du më vesë. A, nesë. Prej t'jupi, prej t'jupi me. Prej t'jupi ta. Ate, e t'jupi në aeroplani. Për t'i shpak. Ohoho, hypa, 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 kuku. Aroma tona. O, bre. Për t'a qesë një helikoptera dhe biju marë. Për t'a qesë një... Qikani, bre, kani. Më s'ta qip një mua aeroplana, e. Helikopter, helikopter, do me qitë. Me të shka e do më t'i? Buc, që e jëmë t'u qitë? E qita një të malë, qëtu, zja zve qora. Hypa në aeroplan, për mi. Spa, në të dështë. Për, e, me të që që komi, për mi, e. Hypni, hypni, e. Ku? Për mi, e. Aeroplan, komi. Hypni në helikopter, e. Që me kalon vopo. Bret, bret. Hadë atë. Hypni. Po ti mu ishë me kapë mërë të në tëse. Sto mu ishë me të po kur gjo. Sto mu ishë da. Hadë merëm qëtu se o tu fundos kjo ani, ej. Hypni. Ola me nuj. Si që pojmë tu i pej. Që ure ku ku me të drejt? Ku ku... Ma shpërfej. Ku shpërfej më rejt? E, eci pishtuj. Hadi një këtë aeroport qëtu të Trevori. Shumë shpejt jo marshtu. Kani, kani! Uhu! Kuhu! Po shkoj në aeroport të Trevori. Që aty jena? Që të bu shumë. A, smujte... Cëla ke erdhe, a mirë se erdhe? Mirë si gjitha. Qa me marrë për kjerëve? Hello! Ma të falohë që këtë... që këtë gafë një ratë. Gafi ka jetë? Gjishë uë? Po, gafi? Jo... Mare sa hina! Gjohet të eshëm? Es, halos që më dolla? Qëta në dolla? Kuku! Që, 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 që? Që pak të? Esër! E, hadë e hypim cepelin diqysh në eltë dhe t'na qënë dikush. A? Që më ne hypim i gro? Ka dali, dhe t'hyp dikush mikrojen apo hypim në cepelin e. Më se prisht një qëto. Shko më kësen. E, hadë merë një helikoptera edhe hypim cepelin. Mbi në eltë, e kom kështu. Edhe merë dikush. Merë dikush cepelin, gjithë e cepelin. Aj, hypi t'i ku... Ate qëtu, do më gjithë mo!
Qitash, qitash, s'munën i me prish, më së gjallë në bile. Ane prit, prit, gjitëm na, o entri, o entri. Prit, prit, mërë, prit, qypim në. Kush rrati këto? Ma, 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 A ki kalu me aeroplan kalja? Po, ku që shki ki frye? A te mërë ati me helikopter e? Prit, ku jeme që, prit? Që po vipi u marri me helikopter ju? Aro, ati kusha? Ati hypi. Ejti në ku. Hypi kani me helikopter, hypi. Hypi eci, hypi. Prit. Hypa. Ate në kush, ka shukim e? O më së me kërrejtë. Ha? O i për mi mu. Mira. Shërën e zërti kur kushë kalon hidrën aty mëre? Pani. Kani. Kushë e lek hidrën? Po ju presë, mi o hongë. A ti e që ty? Edhe pak nëjtë. Që edhe pak nëjtë, shtyje. Më së ta që njëre. Hypni. Jo, së ka... O, Kani! Kani, mama... Drito! A, mërë, Kani, sa shkime po ati... Ta min së mundu të prish, bati, o, vajko... Që Kani ku jam, zavar? Rrëzët e zhjipi... Juhu! Po, une jo, maj... Po, po, e di, po, ka është primër që s'ka shë? Oho, ja di si me marrë të porzët... Pe marrë me nga hidrën, ata marrë me nga hidrën, pëse porin... Te une, pari... Ojo ha, mësë më hajt një. I tu falë që kiti. Ha? Që kitu. Kush ma qiti mërë këto? Qa ka bot mërë vla? Se që kitet e taj? As që për e dretë të gjypet, o e ndret. Që kum qiti në tërhidra e? Kjo kemi jetër? Ka jeni ju vla që s'pju shajeni shumë nelta? Jo, a të marrë me të marrë, bat. Jo, që me hidrë të zhvi. Po, Kani! Kërdo? Po. Ka jeni? Jo, është këtë një se ka tojtë. Ah! E, me si api hipi kërrat në aeroplan të madhë. Po. Po, ti, kushëm përgjit kërra për mi, bre? Ti pishet vetë. Endriti, ku shi qenë? Endriti, tu i qenë. Jo, valojnë magi i picet vetë. Po, unë se e kom menujen, e kom qutë. Ane, qa përdo Endriti? Që shukit të ratë. Kari më s'i vritë, që? A, Erkan, qa mune e mirë. Të e namë, që shiti? E qikë, e qikë. Kus ma ndali hidrën? Që po kesh? Po t'i bën e bacu së t'la prish. Qa? Po san të në bëni mu, san e qiq. Jo ma interesant kur prishën, bur dalë që t'i hypim për hidrën, dalë. Nimi se pedin në bur. Dalë se myh e miro e. Ku që mërzoj? A shkojmë me zepelin, në unë që djadë. Ade, hyp. A të për djetëri, ka dole, ka një. A të shka u bom, më së gjuj gafin jere. Ma, më së gjuj se bëj poshtune. Shka mi bom. Ade, a o qove me ti? Jo, se jem në shtresh, ka dole. Shkojte, o, edhe pak, rosh. Kash me këcy për aeroplanit në aeroplan, që shetu i grati aeroplanit me këcy në aeroplan tjetër. Ajde, hyp. Veç o ti të nëjtë? Ja, qka? A di qka? Veci, une shukin këtu e kam të une, ti e të gafi, edhe ndroni venet. Ode? Ode. Ku e ki? O! U shtri i porazitën që... Edhe une e më shtre. Porazitën. Që mëne? Oooo! Ra. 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 Ade. Zdrëp një su poshtë pak t'i grajmë qëtë dhe tjereve. Ha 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 ha!
Cool. Massacre, massacre. Lo spunti qua terminatore, cursuese. Guarda che ha fuoco, ha fuoco, ha fuoco. Vira ta, sta giù lì. Ah, se sbon mu vro, bre. Cu, cu, se sbon mu vro, bre. Cu, cu, se sbon Vom, vom, vom! Може ту играш се Идрес! Браво, профи, коке! Хелло! Хорош! Най-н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 ай
Afro, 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 se du më këty. Afro edhe pak. Re. Na do mëson mua. Bling. Ro. Mos e gjuni, mos e gjuj, mos e gjuj. Bling. Trosh me çim të banan. Ka dalë. Bling. Pret, pret se du më bën e gjuj të pishtuj. Ah. U afro mëna. Ku? Por pa. Po gjuhesh edhe ti. Hajde, asë mua transferoj. Gjuj, gjuj shoku. Gjuj shoku. Ku je? Gjuj. Gjuju, se e myt vetëm. E myt vetëm. Je, yeah, me t'vrasi e bitch. Super pak, ej. E më shukit, t'lesha, më s'këtës. E s'më naltu, dhe drejt. Ga në drejt i kesh është. Qështu, qështu, mira, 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 rëgjeti. Kështu, ceni, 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 ka bishti. Ka bishti, ka bishti. Ka bishti, ka bishti. Qe, ka bishti, qe të bishti. Oh, m'ka fru kjo, e. M'ka fru. Prima, qek. Hadi sash nime, nime hadi shtu në vend, fryje gaz me më fryjnë basë, hadi në vend, shtu për e ujtë. Mu, më ka fryja jo e. Ule. Ule, ule. Ule, këtu dika ku s'ka kjere. Ule, shtu për të talë basë, fryje gazë dhe të talë basë. Gazë dhe përë. Vrejt e, mos të vrejt mërë borë. Ku i ka gjujte? Ku i ka gjujte? Prejt për njëra posh drypi, pi në ehtin shtu posh drypi me njëra, prejt. Prajt, unë i jepi gaz. Frye. Tre. Frye. Dy. Një. A deri ton shtu e, te hidra. Jo, me të mitaj, qka pat? Ka pe kjerën dhe afro u mas... ...dishtit. Li kjerë. Prejt. Kur, ka vjetë shtu? Ku, qa gjujte? Vret. Mos të vret një tash e. Ndale vetë më zhuj, Andre. Më zhuj një njeraj. U shpajendit me cipërën. Qërë më shaj po një njeraj. A prozit i? Prejt, mëra. Veç një minut. Oh. Ka një, që shpojet për mas? Që shpojet? Që shpojet për mas? Audio. E ndala muzikin. Qumë bërë. A, që? E gjitha. Prejt njëre, ta marrë që t'kjerë, ej. O, qenë. Prejt përre, ta marrë që t'kjerë. U ljelëm. Që u ljelëm, u dhikë. Wow, qëfar? Që? E dhe njëre. Vesh ta bojsh të shpejt të shpejt. Shumë bëjë, gëllë. Shumë bëjë, gëllë. Shumë bëjë, gëllë. Prit, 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 prit. A, shumë. Aj, fryë gaz. Prit, për marrë dhe një kjarë tjetër, provojë. Jo, hajtë, hajtë përbojmë kështi. Vesh pak. Qyrë. Tash, ose. Kamere. Që ku i bona respawn dyshtu. E ka o shok i marrë për që se kanë dhjetë. Që ku e mune te... Anxumi a? Jo te ndritjen për e tankon. E mune da dhe që pa ti kosh t'i shka se s'po mujve që t'pone kjera. Mune ka shumit. Aj qëtu? Aj pja fusë në kash t'i fruje ka se qyri a mund është me mështy. Kjera ki ti. Aj. Ja s'mund është. Noro mund. Ja. Ja s'mund është. Ati ba shokin.
Qështë që në vend jëmë të jepë shlaj fejs, po mu i me jetë për para. Jetë të më fryhe. Pasha zotë, qara kjo aeroplanit, ku e të asin? Typ një ade, me kjera. Qelna, qelna derën. Ek se e kinë zonë pëtës kënë dritin. Ja. Që ju kop? Që e kua pe? Po ju blje dhe kej, bë o burë. Jo me një vërë. Kuqaj. E blokum ke cërvere. E blokum ke cërvere. Valaj, nuk drejtët mo. Kur hinë ata admina o, shka u bo, shka u bo. Se po ma hinë kur gjos mundur për në bo. E, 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 o bol mo, o njeri, bol mo, ej, kushu të randu kështu? O mara bea. Mate, qëllë që të dere? Shko, kiko, kani, a mu i pëzhe dere për kësa? Qëllëna, qëllëna, po po, duhet me mujt. Me hë, a me gë, këtë provo, qëllë, qëllë të dira. Ja? Po, valla. Shtyp nesen. Me gë, me hë. Dali në minut një vend, a eki pil pirat, si Snoop Dogg, të Snoop Doggi. Sigur ajo, në filmi, po në plenë që. Ka dali, ej, mozuni. Me kur gjos më qëtë? Me tes, me fa, me kryo, me shpo. A skuartin opcion me qelë, ja? Ja. Kesh. U. Po që është medalë, vla, jo me që të mena. Qa i kini po, kështu vla. A përshme, në reporti. Kushtuaj? A do me të që me hidra, së të mujtë. Po në aeroporti, o kani. Po jetë kjo, të që, e malët. Kruju të ashpa. Me ta shtypi për mire. Sa pata me hypë, e nërë një këtë. Ja kjera, s'ket, s'ket. Po ve, sa kesh t'hypë. Shtu t'ashtu. Qere sa i vogël që aeroplani kundër tina e. Hypa. Ku? Ma, ma ku n'ka lansirat e. E, që shtu pe drevë një krejt ekranin, bat. Ani hypë, hypë, e ti. O më zhuj, o e ndrejt. Për dvi typi, për cërë. Prejt për shkojnë tash. Adi, adi. Për në plakon, për në plakon si hapër. Hip, adi. Për mund. Hip. Ku me hip, mëre? Për të mëre, o mund. Ku me hip? Prejt aty e. Ej, adi. Prejt një natë voglin po hipim. Adi, adi. A i bojmë një klip kështu slow motion. Prejt. Dalu, dalu aty. A hinë t'ju ton aty, a? Ka për në qënë zemër? Gafë një këna lënë. Ka për shkojtë? Ku të dush? Që i të dy për mas? Ka buksim? Dalë first person. Ooooooo! Prej aeroplanit këj. Kush është të i pare i mecja? A dhe prej të një që a unë e më qështë për para. Kush është dajnë basë? Qej! Kombiri! E ndrit vje që këtë tona? Kush o ka në qënë që tash? E ndrit i në fatë? Ka në qënë këtë? Kani, hej, kani, non-stop cilën me gjatë, non-stop. Brrrr. Bo se përën me që. Po, hekja me, hekja me. Hinë mranda first person shuki, kur gjo nuk dalon. Hinë mranda first person edhe kur gjo nuk dalon. Hina, hina, e që pas. Veshtur për djenë, ca. Veshtë qërë për për para. Zonë e dhe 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 në minutat në vim, do të këtë një turbulencë shumë të mala. Tu që, vë një ripin e sigurimit. Le e shiven me ti. Në rrasja një kepën shukit të përsh. Le e shiven. Qa në... Në ka ti kanë banesh. Ty bendimsh me atëru ti që në aeroplan. Hajt atëru. Kush, që gata? Me njerë, unë atëroj, me njerë. A dreti po ty... Kompir, i ka ti kompir. Qërë, zdin me atëru, qërë. O, kjo atërim special diçka, ha? Zonër është ti, jemi gati për ta atërpar. Du duker, jemi një rrypin e sigurimit dhe shtina një shqipit kjepën bëth. E ondër, zdin, o zdin, e ondër, o e ondër, për një meko. Qar atërim i shajze, e? Kuqe, atërsh me o... Hej, Ada, apepojmë kush po atërëm? Nga myti, e? Nga myti. Zonër është tri, pata një deshe, për siguroni... Dhe në rrypin e sigurimi, në shëpse e në gjallë. A pe bojmë kush po atëron mas mirti? Hajt. E bojmë tëna. Shok,
Më mërmente si u ka pëlqy që kjo video, mos rëmë më bërë share like, koment për ma shumë që si blokimi serverave. Edhe... Edhe poksa metin vëtën që menal vitan. Vëtën që menal vitan. Ika, ika. Jo, ej, ej, e që ka bojmë? Meci, e që ka që ka? Vëtë e këj stik bomë vitën i vetë ti, ka. Meci, e që ka, meci. Pret, ndalu ti i unë. Qëtë një që ka stik bomba? Ku janë stik bomba? Mo ashtu se ndrirë një ej, ka dole. Qika? Qitë një stik bombe ishtu? Qika, mes rrim. Hajt, hajt, po unë e qitu për shku i qetë. Qitë një përqes, këtë ka një stik bombe s'ki. Qe, prit. Po kini me myta, se detonimi shumë i malë. Këtë ka 5, lon. Do më dhonë 20 copa. Prit edhe kësi proximity mine, qëtë ta mund? Ja, si jo. Qesë duhet me përshëndet videon. Ale, a i banet kejtë? Prit. O. Ahahaha. Kur që iqë? Shihim video në arshme.